Kur kanë mbetur vetëm 10 ditë kohë nga përfundimi i afatit të Komisionit të Reformës Zgjedhore, kryetaria e Kuvendit Josefina Topalli kërkon përfundimin e saj për para mbylljes së këtij sesioni parlamentar në fund të korrikut. Në tryezën e organizuar nga Kuvendi me tematik mbi trashëgiminë zgjedhore europiane, kryeparlamentarja sugjeroi të ikalimin e ndasive politike dhe vijimin e reformave integruese të vendit. Tani është finishi. Dhe kjo punë do të mbyllet. Nuk ka kohë për të humbur më tej. Ndaj dhon shfrytëzoja edhe këtë rast dhe të ftoj njerëzisht që ajo që ka mbetur të përfundohet shpejt. Sesioni po shkon drejt mbylljes. Shqiptarë duan statusin dhe ata e meritojnë. Ata nuk e falin bllokimin dhe këtë e kanë treguar. Në të njëjtën linjë dhe ambasadori i OSBE-s Eugen Wolfart tha se duhet vullnet politik për të përmbyllur me sukses dhe në kohë reformën zgjedhore. The Albanian authorities and the Council of Europe Venice Commission. Vije finishit është afër, por vetëm ata që ka vullnet politik. Megjithatë, çdo reformë miratuar në fund duhet të kërkojë konsensusin më të gjerë të mundshëm dhe duhet të jetë në gjendje të rezistojë kohës. Një rezultat i suksesshëm i reformës zgjedhore, i cili duhet pasur nga një zbatim i plot dhe i ndershëm i legjitërisë zgjedhore, do të përbënte një kontribut të prekshëm në agjendën e reformave të vazhdueshme të Shqipërisë dhe në aspiratet e saj ndërkombëtare afatgjata. Përmbushja e kësaj detyre kërkon mbi të gjitha që udhëhesi politik të lëmë njërë interesat partijake, vetjake dhe të vënë në plan të parë vendin e nderojnë besimin që u kanë dhënë qytetarët shqiptar. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Arben Ristani akuzoi klasën politike se gjatë veprimtarisë së këtij institucioni kanë bërë presion mbi administratën e KQZ-s. Ndërsa për sa i përket kërkesës së fundit të socialistëve që në zgjedhjet parlamentare të vitit të ardhshëm Ristani të mos jetë më në krye të institucionit që administron zgjedhjet, ai tha se zbaton vetëm ligjin, të cilit në rastin konkret i përfundon mandatin në shkurt të vitit të ardhshëm, por ai jep të gjithë pëlqimin e tij për një tjetër mandat. Ne në mënyrë konsekuente kemi zbatuar ligjin gjatë gjithë punës sonë dhe siç ju thash, kriteri vlerësimi është shteti ligjor dhe gjykatat kanë folur në mënyrë të vazhdueshme. Për sa i përket zgjedhjeve për vitin e ardhshëm, mandati i këtij komisioni qendror zgjedhjeve mbaron në shkurt të 2013. Merrem me politikën, bëj punën time dhe sigurisht do të isha i ndjeshëm ndaj në përgjithësinë e shtetit ligjor dhe jo ndaj deklaratave politike. Puna që bëj është puna që dua dhe që pëlqej. Por thirrja e majorancës për bashkëpunim ndaj opozitës duket se nuk është aq e sinqertë ndaj socialistëve, e reflektuar në këtë tryezë të cilëve ju mohuaj drejta e diskutimit. Bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri jashtë kamerave shprehu indignatën për mënyrën e organizimit të kësaj tryeze, duke shtuar se si bashkëkryetari i reformës i mungoi ftesa për të marrë pjesë me diskutime në tryezë. Duke marrë këtë organizim si shembull të funksionimit të politikës, ku njëra palë nuk i jep të drejtë tjetrës as të diskutojë në një tryezë pa ndonjë vlerë në vendimarrjen finale, duket se kompromisi për reformën zgjedhore mbetet i largët.